isha në internet të këtë telefoni im dhe u shfaqë pas kuintave një gocë e vogël, zemra të femra, më dukë fix, dhe e kam veshur fix të të këshu gocën time, më dukë si Marlena. Ajo është tre vjeqë, po është e gjatë sa Paula, se nuk kanë gjarë nga mua një gjashjetë, dhe kur më erdi mua një mbëllësi, dhe komportohet me kamera dhe me njëzje e papar. Sot kemi tëftuarin e ditës, Denis Taraj është një këngtar dhe një kosisht edhe profesor në muzikë, mi më gjësi dashë në të si dhe Paula Little Star. <camina> <laughs> pa, pa. <laughs> shumë nuk janë, nuk janë rastësisht bashk Ata do të cilin një këngë shumë të bukur si ajo mungon Me një mesaj shumë të rëndësishëm Në këto momente mua kënga nuk më bën mirë Sigurisht në situatën që jam E gjitha të dhe shumë asgoon Dhe unë këtu kam Paulën edhe kam Denisin Tani Uh, Denise, e para njërë, pse uh, kënga ajo mungon dhe si lindi idea e kësaj kënge? Unë po e ishë këtë skaletën dhe bëkaluit e pytës që kam vetë. Ajo mungon, uh, lindi një është rastësisht, sepse në fillim ishte një projekt individual i imi, një balad, dhe më pas, në basi Paula u registruat të kurset ku dhe unë japë mësim, ne prindrit e Paulës biseduan për të bërë një bashkëpunim. Uhum. biseduam dhe me kompozitorin e Nismu Laj, që e falenderoj shumë për këtë projekt, dhe ram në konsensus për të kryuar këtë balad, ajo mungon me një temë sociale ku prek shumë shëgjërin tonë. Po, është e vërdej. Do me thëmë, me pak fjalë, është arrasti ytë që ti e një burë që këndonë, por mund të ishte, do me thëmë, një nëne vetme me fëmijan, babaj vetëm me fëmijan, pra një prind është idea. Mm. Ja, mund kënktari dhe tekstu i bë babë e bi. Do më thonë, njëse, vetëm rastet kur lëgë gruaja dhe praktisë familje, po për të dyja rastet. Për të dyja rastet, përshin gjithë së qërin tonë, dhe ne këtë mesaj kishim dëshirë të përcilnim. E, kuptoj. Dhe është edhe në rasin kur, ka ndruar i edhe në rasin kur jeni ndarë. Ti Po, dhe në rastin. Dhe doja të siaroja që nuk është histori personale, ase imi, ase Paulus, e ës Dhe unë nuk jam bëba i Paulës, këtë duhet të asjaroj, sepse... E kemi zakonë, e, e kemi Së, <laughs> papa, ha ha, nesë. Si e baba i ti, po pëse ka loga <laughs> <dhe laughs> brëmje po shpiz, kur ishte të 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 njësë? Disa raste që më kam pritur, edhe... Si ka emrin. mërin? Hëmë <laughs> të përshëndesin pak. Nuk ka qëfë, nuk ka qëfë. Nuk ka qëfë, ok. Kemi mamë sa për dy. Kemi mamë sa për Kemi mamë sa për Paula, si e njërë, si po ndihesh? Mi shumë mirë. Ja shpia si jeni. një. Mirë. Ti e veqë si një topolino vokën. Po god, se ke pasë, është të gjatë. Paula, si është të njohin njerëzit, se nuk më përqenë të përdor termin e famshme, edhe pse ti je në fakt, por nuk duhet shumë në këto moshë, sepse si është shumë, kur të njohin të gjithë, të ndaloj në rrugë, duan të bëjnë foto me ty. Mirë, mirë është, edhe pse më ndaloj në rrugë që të bëjnë foto, mirë është. <laughs> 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 të përqenë që të ndaloj. Pa, të përqenë, ke qefti <laughs> për që të ndaloj, apo do dojë ndo të rrje edhe një qikë vetëm për qefin të Po, edhe dua, edhe nuk dua. <laughs> <laughs> Parë të është aji që do të bëjnë foto. Tani, <laughs> kushë të veshë ka i ato fotot kushë ti bërë një? Po. <laughs> mami. Mami ti bën më. A do për shume që ndo njëherë që ti esh aty për balë, për balë do dhe të ashtë, jo, mami, unë nuk do vesh këtë që ke thënë ti, po unë sot do vishem kështu. <laughs> nuk ka nuk ka problem. Kush është njëra që ke më qefë ti, Paula, që e ke do, ta kesh dhe të kukullat dhe të veshjet e tua? Bluja. Bluja? <laughs> Luja. Edhe Roza. Edhe Roza, pra se më qëtë po. të gjithë ime për, për Roza. O Paula, përveç filatave që a. ke marrë qëmime, përveç të kënduar e rritarë këtërimi, më shumë nga këto? Cilat pëlqenë? Të gjitha. Të gjitha bashkë do t'i bësh? O, po, po. <laughs> I le pa gjithë o që, kur të rritës. Jendo një dëshirë kur të rritesh për të bërë, e vogël, po. Për shëmbull, unë kam dashur të bëhem doktoresh, pas taj e ndrova se thash kush, kush do bëhet brune, nëzjeri truta aty duke mësu, edhe e ndrova, unë. Mm. Ti për shëmbull si e ke i den, qëfar do të bëhesh kur të rritesh? Showgirl. girl. Show girl. <laughs> okay, ok, kemi i den e qarta. Mje, duket një sukses. Kalojnë pak të kënga, duket një sukses uh, pas realizimit, por edhe mesajë një kosisht, është shumë i rëndësishëm, është prekës, deri diku, unë në fakt i them të gjithë që janë një print, të jabin forca vetës të tyre, sepse ë, ajo që është më rëndësishme në momenti kërë je për print, është fëmia. Që kjo është më mirë, ndodhë ndo që jë, janë ndarë qiftet dhe ka qënë më ishtë ndecën fëmia pas ndarje, se sa Post. kur ata kanë qënë bashkë. Po pëse kjo mesaj? Po sepse duke parë dhe rastet e shumë që shojmë gjithë ditë në televizion, në dhuna, apo dhe, dhe gjithë shumë pasoja bjen bi fmije dhe lindin problemet e fmijet, u munduam që të japë një mesaj sensibilizues për fmijet që të prindrit problemet mos të përfshin dhe fmijet, por të zgjidhin mes qiftit dhe jo mes... jo të, të, të preki dhe fmijen, sepse fëmija është që një me pambrojtur në atë mosh edhe ndikon vërtet rënd në anën psikologjike dhe në të ardhme në e curisë jetës. Si kanë qënë, si qënë në reagimet e para, Denis, të këngës? Reagimet e para kanë qënë shumë të mira, unë nuk e, unë nuk e prisja të merte vërtet këtë sukses që mori, absolutisht shumë prekse dhe mesaje vërtet emocionuse, ku shumë persona nëzjen dhe problemet e veta oh. në mesaje që më kanë ardhur dhe kjo vërtet më ka ardhur pakesh dhe unë vetë, sajre kam kënduar këngën, apo dhe kuri kemi qënë gjërime, gjithmonë janë përlotur, sepse është vërtet një këngë që mua më përfshin shumë në emocione. Sire që si edhe a e Paulës në, në gjërime, të rëgjëm pak ato backstage-et. Paula ka qënë janë zakonisht mje, gjithmonë energjike, e qeshur dhe e pysni mu lodhe, Paula, jo, thoshtë e nuk jam lodhe kur, dhe pëse shkuan ma orë shumë të zjatura, dhe nashkuan dhe dy ditë gjërimet, mm -hmm. Paula kur nuk u lovë. E ka me qef, I Ishte gjithmonë e për për dhe... për qen, mm -hmm. ah, kamerë, në I pëlqen, të pëlqen kamera. Sa shpejt ambientoj me kamerën, shumë, shumë shpejt. Ose lindu shpet. pra të këmë duke, Paula. <laughs> Ndërkohë kishte, kishte bënd të shpesher dubla, apo ishte fmi, jo, është fmi që, për që përshate? Jo, maksimumi tre dubla mund të këtë bërë për skenat. Na hmm. kanë shkuar e zagonisht dytë ditë dy, dy gjerimet, kemi pas shumë, sepse i zgjeruam shumë gjerimet, dhe pasaj For Infinite Production bërë i zjedhjen më të mirë, që ka dal një klip për mua vërtet i bukur dhe i falenderoj shumë. Për të Durko, matikën, për po, një është edhe një pikpyetje shumë e madhe. Zekonisht kemi edhe reagime negative përsa i përket të nëzjeri së fëmnive shumë herët në televizion, në thonë za përdorin fëmijët, për të njëjarë, do me po. thonë mire, bukur. Ke një, ke një përgjigje? Po, kam. Dhe frika me madhe e kemi pasu gjatë gjithë kohës me kompozitorin, producentin e njësë më lajë, Dhe është e falenderoj shumë shumë për gjetjen, sepse e ka përfshirë në vetëm në një strof, ku jep mesajin e pjesës, që ne mos të dalim në një uh, abuzim fëmije, ka sielur vetëm një strof, ku ajo të regon gjithë mesajin, dhe pastaj është aktoria në klip që të regon komplet këngë. Nuk i kemi dhëmë peshtë madhe në këngë, për moshën që ka sepse shumë e vogët. Dhe prandaj i kemi besuar vetëm strofën ku jep mesajin e pjesës, që ka kënduar me shumë <laughs> jo, fakt, më shumë Jo, Në faktu unë duha të pysë më shumë përsa i përket të realizive në të ardhme, si e shef karirën e Paulis, me qizë të tje dhe mësusë i saj, pra ku e shef më shumë të kë aktrimi, të muzika, sa është dhe shumë i vogële akome, ka për shumë shumë zori deri sa të mbush i moshën. Paula uh, punon dhe pianon, jo me mua, unë japë vetëm këndimin. Dhe të bo. bjesh pianos, maj? Pa. Po? <laughs> Moj, seriosisht e keni jo? <laughs> o, po, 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 Po kompletohet dita ditës. Ua, nësë t'i të i biem pa ola di. Êshtë <laughs> mm? një fmi shumë inteligent që po kompletohet në të gjitha fushat dhe besoj se ka për të qënë një emër në showbizin shqiptar në të ardhme. Në të ardhme, po. Do t'a fillosh televizionin, moj, ke qef? <laughs> Me një emision fmish, do e drejtoj e dotë. Ha, dritojnë njërë, ha, se ti e shkafi që ha. Po, shumë, si më të afemi tani Dritor. me Paula, mjë më gjesë, mjë se erë, të po, emisioni në emisionin të në, bëjë, po. jetë e ka jo kamera nëmër 8 po. aty. Apo do t'ishtë me skenës? Do t'dalësh aty apo do ullur, si ke qëtë? Mirë dalë. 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 A dhe është kamera numër ja, 6. Ja, ambë aty ku shef dritën ti, bravo. Masi te kamera numër 6. Se na gjetën sepafutet, u themi dhe ekranin. Ja ndij ku të ndizën dritat e kuqe? Ku të ndizen drita e kuqe është e jote. Ndeste ajo jeta ajo, ndohet. Jeta ajo aty 6. Okay. Ja aty. Shikoj kamerën se u ndez. Tani do thua shnim jetni se Bëj pak hapin në emisionit. Mirëmëngjes, mirë se erdhët në emision. Sa? Se je live, bukë qëmë i njështë. Tit... Live, e kam halë me zogun, që më rapot i kam halë i mafteje. Êshtë të dezur të rita kuqë, gjithë kamerat janë për tu. A, e di. Që si pa ajde, ajde, a bravo, a un bravo, un luktu, a, ajde, bravo. Ajde, u luktu <laughs> në mes, ajde. Undrko, Denis, planet për Paulën janë ende herët, sh, ajo është vitëm 5 vjetë që i gjysëm, po ndërko, ti, si e si, ke par planin tëndë për, për një këngë të re? Në qofë se do bëj projektin e arshëm, që absolutisht do jetë shumë shpejt, do jetë bashkëpunim besoj me një big artist. Dhe okay. projekti im më pas, që është po thuaj se i sigur, po akoma nuk mund të flasë, është kënga magjike dhe festivali i fund vitit. Këto okay. janë synimet e mija për momentin. Në regu, kështë që të amë të afrët atë po të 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 artist, të po, të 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 Absolutisht do kem shumë projekte tjera, por pas gjithmonë në cilësova projekte ndër që kam në shpejtë. Nërkot i Denisi e përkushtuar vetën të kë muzika, me diçka tjetër, si është, letemi si është organizuar dita jota? Unë në japë mësim në dy shkolla, një shkollë që është në ndjeqare dhe një që ndër kurs dite, sepse kam baruar dhe masterin për mësuesi, Akademin e Arteve për Kanto, dhe pasionin më të madhe kam karrierën muzikë, parsorën e kam karrierën në si këngëtar dhe më pas për kushtimin me fëmijët në mësimdhënie. Okej. Okay. Ndërkohë vet i martuar? Jo, ja, jo, ja, beqar, beqar. Ja, ja, çike ha, ato çfarë. Jeri akoma. Nuk ka kurse sport. Mhm. Ne tek shikojmë mision tëndin. Do bëjë një emision ti do të qikonjë po, në ty të një të, tani të një të një të një po, ato që të një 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 Dorish me mamin me babin. Do e dëshiroj, ka ka Paula motor ose vla? Jo, është mi vetëm. Do e doje një motor ose një vla? Apo nga që zdo të abe mamit ka thënë një ose të merë kuklat pasaj? Jo, motra nuk di me kuklat. <laughs> nuk <time>. di <Do> merë, <laughs> do motor! Do motor, do bra. Bra. No, ja. motor. Bravo, motor, babe, motor, gjithë motor. Mirë, Denis, të japim një mesaj, për para se ne të ambyllim, japim një mesaj, të si duhet njerëzit në fakt të presin këngë, ti jetin posh pak aludimet, edhe të gjithë sepse reagojmë, kemi reagime edhe nga psikolog të ndryshëm, shpesher për emisionet me fëmija, që është e vërteta. Shë, Absolutisht, po. Duhet jemi të kujdeshëm, ajo është e vërtet, edhe mi gjitha, mos jemi falso, të jemi ajqë falë, Djetë që në shpi edhe ju i ullërisën dhe kaloni i ashtë limiteve, po. Mesajin e parë kërësorë duhet t'japë që unë nuk jam babaj Pavlës. <laughs> se se ka pasur shumë raste. Që ka përë gjemë gjo. Po, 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 po <laughs> më ka ndaluar shumë vetë <laughs> <dhe> në rrugë. Nuk mere me zinë, më mere kujtë shkyrë Po, dhe dje... është një aktore, more, është një aktore. është <laughs> aktore, ka pjesë e klipi. Që ka të keqë. konkret, ha. më bëmë dy vetë në rrugë. Babi Pavlës, babi Pavlës. <laughs> dhe <me thonë, laughs> populli jonë nuk meret me kryimin, nuk meret me fabulën, nuk meret me këngën, por meret me historitë personale. Kanë hyrë dhe aty ku janë dhe komentet një YouTube, a i ka vdekur mamaja Paulus, dhe o, me përpytje, a presa për video. A mund t'ja përmi down, mund t'i fëshini <laughs> komentet? <laughs> kapi gjasht a <gjo> është, është, <laughs> ka mamin e Paulus direkt që është duke i qirë, u shkrishe shkri shkri, dhe është që fa i ja, ka, është që fa i ka. Po, si shërisht, kapi mamin e Paulus është gjallë është në jetë, është në dritë të vë që tjeni të gjithë të qetë në fund të ditës, pra mm, Denisi nuk është ja, ja një përshëndetje zonjë, që ose ke mundësi, palemderit <gjane> qërë, edhe i nxaj në televizor. Paula, është kopja jote, sa më mirë, si i mbajmë më në të muaj, kam shumë për zdi, kur i nxaj në babaj. Si <gjane> si qesh, si më fërta, shikosh mamin, bëj, vetë vetën të tëndit do të shikosh. Moj Paula, qa shi një oroskopit është Paula? Vildim. Si unë? Wow. Dhe kemi të dy në të një të ndjit dit lindje në të shtatorë. Unë e ka me tri... Më Paula, në gusht. Po prandaj është ka dina të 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 Paula, zem, o, o qa ke për ti për ti një nëzve. Paula, e diti që ne vijë gjerisha të sajnë, na vijën kamera, bëmë kështë... <të> është <tjilion>. stili janë. Jemi ma shtru se sa mirë, më pëlqerëm sëmë. So. <laughs> Zemër, mirë, uh, nuk je babaj. Unë pa jam vetëm këngëtari. Ti e as... beqar njerë, <laughs> më bëjmë një nëmë qimë për të njerë për Paula. Unë jam këngëtar, jam beqar. <laughs> Paula është këngëtare dhe aktoria në klip. Pa. Enis Mullaj është kompozitori producenti, for Inferimit Production është... Janë stafi ku kanë bërë videoklipin. Eriona Rushiti është tekstuesja, që e falenderoj për këtë tekst. Eriona për shëndet. Dhe mbi të gjitha, përqendroni në mesazhin. Përqendroni në mesazhin ku një prindi vetëm mund të jetë shumë i mirë për fëmijën. Ku pasoja të fëmijët ndikojnë shumë, prandaj duhet të shmangni sa më shumë problemet në sy të fëmijëve dhe Gjithë përqëndrimi besoj duhet tjetë të muzika, të fabula, të këndimi, sepse të gjitha këto janë ashkaluar këto ko dhe është përqëndruar vetëm të historia oh. e më personale. Qëfar nga ka ndodhur dhe qëfar jemi në të dy? Kjo të intelektin e njërës, shumë që ti mund të bësh komendet ne... off. <laughs> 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 Edhe s'ka komendet. Denis, falem deri. Falem deri. Dhe shemi Denis Tarajnë, këngtar të profesor muzike një kosirë, si dhe me Paula Little Star, Bugatti World, Bugatti Bold, se bo vjen një star jeri. Dhe gjëre. Paula, e bim bashkë?